Ja përse sistemi Iron Beam nuk mund të zvendësoj kupolën e ekur të Izraelit. Mars 2024, Hamasi nisi një bombardim masiv kundër Izraelit. Ai ka mësuar nga përpjekjet e tij të kaluara dhe e di që Iron Dome i Izraelit është një nga sistemet më të frikshme të mbrojtjes ajrore në botë. Por çdo lëshues Iron Dome ka vetëm 20 përgjues dhe 2 përgjues përdoren pothuajse gjithmonë për çdo raketë hyrëse. Plani i Hamasit është i thjeshtë, të mbizotrojë në sistemin e kupolës së ekur të Izraelit me një numër të madh. Raketat e Hamasit janë relativisht të lira dhe kushtojnë vetëm disa mijëra dollar për të prodhuar. Shumë prej tyre tani drejtohen edhe me saktësi, duke i lejuar ata të godasin objektiva shumë specifik, si spitalet, stacionet e policisë ose termocentralet. Për krahasim, çdo interceptor Iron Dome kushton për afërsisht $50,000 për të prodhuar, kështu që Izraeli po shpenzon afërsisht $100,000 për të kapur një raketë prej 3 deri në $6,000. Me avantazhin ekonomik në favor të Izraelit, Hamasi ka grumbulluar një sasi masive raketash të drejtuara dhe të padrejtuara, si me dron, duke barazuar avantazhin që Izraeli ka grumbulluar për shkak të ekonomisë së tij superiore. Ata do të ndërmarrin një sulm masiv për të shkaktuar masivisht. Me siguri, qindra raketa fluturojnë, disa sekonda më vonë qindra të tjera. Së shpejti, ka gati 1.000 raketa që shkojnë drejt Izraelit. Pas tyre janë disa tufa dronesh të përbëra nga dronë të lirë. Secili prej tyre është i armatosur me municione ndese, të cilat mjafton t'i afrojnë ndërtesave izraelite dhe krijojnë flak në të gjithë qytetin. Menjëherë pas lëshimit, radari zbulimit dhe identifikimit kërcënimeve me rrezet gjatë veprimi i Izraelit kap shenjën sinjalizuese të raketave me shpejtësi të lartë. Rrjeti i mbrojtjes ajrore automatikisht cakton raketa për njësitë e mbrojtjes Iron Dome më të përshtatshme për t'i rrëzuar ato. Pak qaste pasi breshëria e dytë është në ajër, breshëria e parë e interceptorëve është gjithashtu në ajër. Raketat e Hamasit, kryesisht të bëravet, thurin modele të çrregullta në qiell, por pak rëndësi ka për radarin e grupit të skanuar elektronikisht të Iron Dome. Çdo bateri e lidhur me sistemin Iron Dome ka një radar që drejton interceptorët drejt objektivit të tyre, pas së cilës një siguresë afërsie fik kokën e luftës dhe copton raketën në hyrje. Por me 2 interceptor për raketë në hyrje, po bëhet shpejt e qartë se nuk ka mjaftueshëm. Dhe kjo ndodh kur tufat masive të dronëve dallohen, duke u ngritur nga territori kontrolluar nga Hamasi rrugës për në Izrael. Sistemi mbrojtjes Iron Dome është plotësisht i mingarkuar. Përgjimet e para ndodhin në skajin e rreze së kupolës së ekurt. Megjithatë, pavarësisht nga një shkallë e lartë përgjimi prej rreth 90%, një numër i madh raketash po kalojnë. Ka thjesht shumë prej tyre. Operativet e Hamasit, që vëzhgojnë sulmi nga brenda dhe jashtë territorit izraelit, fërkojnë duart nga gëzimi, ndërsa raketat e tyre shkojnë pranë pikave të tyre të goditjes. Pastaj papritmas, qielli është plot me shpërthime pa ndonjë shkak të dukshëm. Raketat e Hamasit ose po shpërthejnë në ajër, ose po rrotullohen jashtë kontrollit dhe janë duke u coptuar. Tufave që vijnë u shtapur një shteg për shkak të lodhjes së përgjuesve të kupolës së ekurt, por dhe ata fillojnë të bien nga qielli në pjesë të mëdha. Shumë raketa dhe dronë i gjejnë objektivat e tyre, por shumica jo. Arma sekrete që shpëton Izraelin sot është rrezja e ekurt, një nga lazeret më të aftë të mbrojtjes ajrore në botë. Gjatë viteve 1990, Izraeli ishte në sulm të vazhdueshëm me raketa nga Hezbollah, i cili ishte vendosur brenda Libanit. Ndërkohë që u ndërmorën operacione ushtarake për të neutralizuar Hezbollahun, civilët izraelit ishin ende të prekshëm ndaj sulmeve me raketa. Në vitin 2004, Izraeli filloi zhvillimin e një sistemi mbrojtës që do të ndryshonte status dhe do ndihmonte në mbajtjen e civilëve të tij të sigurt nga sulmet me raketa. Në vitin 2004, edhe pse sistemi Iron Dome u pasi një ëndër tubash, ishte një projekt tepër ambicioz, për të cilin edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës besonin se Izraeli nuk ishte në gjendje ta prodhonte. Shumë politikanë brenda Izraelit mendonin se ishte një mashtrim dhe përpjekjet për ta zhvilluar u ndeshën me kundërshtime të forta të brendshme. Megjithatë, generali Daniel Gold luftoi me sistemin. Kreu i kërkimit dhe zhvillimit për forcat e mbrojtjes të Izraelit ndihmoi në sigurimin e fondeve duke ndryshuar mendjet e politikanëve të rëndësishëm. Në vitin 2006,
Filloi lufta e dytë e Libanit dhe rreth 4.000 raketa u hodhën në veri të Izraelit. 44 civil u vranë dhe 250.000 u detyruan të evakuoheshin, ndërsa afro 1 milion jetonin brenda strehave të bombave. Në jug, Hamasi hodhi mbi 8.000 raketa në Izrael nga ripi Gazës, ndërmjet viteve 2000 dhe 2008. Të dyja ngjarje ndihmuan në nxitjen e financimit për sistemin eksperimental Iron Dome, por vendimi u zyrtarizua në 2007, kur ministri i mbrojtjes zgjodhi kupolën e ekurt si mbrojtjen zyrtare të Izraelit kundër kërcënimit me raketa me rreze të shkurtër. Sistemi përbëhet nga 3 komponent kryesor. I pari është radari i grupit skanuar elektronikisht, i cili funksionon shumë më shpejt dhe është shumë i aftë se radari tradicionalisht i skanimit mekanik. Sistemi është aq i avancuar sa është i aftë identifikojë saktësisht llojin e objektivit që po shikon, në gjendje të tregojë dallimin midis një rakete të vogël apo të madhe. Më pas është truri i operacionit. Ky tru elektronik është i lidhur drejt për drejt si në radar ashtu dhe në raketa dhe komunikon me raketat ndërsa ato janë në fluturim për t'i drejtuar ato drejt objektivit të tyre, duke përdorur të dhënat e radarit. Truri është mjaft i zgjuar për të artuar kurse të raketave në hyrje dhe për të krahasuar ato me artat e popullsisë të territorit izraelit, duke gjuajtur kështu vetëm interceptorët drejt objektivave që e di se do të zbarkojnë në vendet populluara ose të rëndësishme. Ata që shkojnë drejt zonave të papopulluara thjesht injorohen, duke kursyer interceptorët e çmuar për kërcënime reale. Njësia e gjuajtjes së raketave strehon raketën përgjuese Tamir, me aftësinë për të gjuajtur 20 interceptor në të njëjtën kohë. Çdo Tamir është i pajisur me sensor elektrooptik dhe penë drejtuese, të cilat e ndihmojnë atë të përpunojë të dhënat. Në vitin 2011, kupola e ekurt u bë zyrtarisht funksionale dhe u përdor menjëherë për sulme përgjuese ndaj qendrave të popullsisë izraelite. Sistemi rezultoi një ndryshim i vërtet i lojës dhe papritur rreth 90% e sulmeve me raketa po kapeshin. Iron Dome ishte aq i suksesshëm në fakt, sa që menjëherë nxiti Shtetet e Bashkuara siguronin 1.6 miliard dollar financim si për prokurimin e sistemit, ashtu edhe për interceptorët, duke parë kupolën e ekurt si etike për sigurinë e civilëve izraelit. Në vitin 2022, Kongresi Amerikan miratoi një financim të mëtejshëm prej 1 miliard dollarësh për kupolën e ekurt, dhe që nga viti 2011, pothuajse çdo interceptues që e mban Izraelin të sigurt është blerë dhe paguar nga Shtetet e Bashkuara. Në këmbim të financimit, SBA dhe Izraeli janë angazhuar në zhvillimin e vazhdueshëm të sistemit, duke ndarë teknologjitë kryesore me njëri tjetrin. Firma izraelite e mbrojtjes Rafael dhe kontraktori amerikan Raytheon ndërtojnë së bashku interceptorin Tamir dhe pjesë teknologjisë së kupolës së ekurt, kanë hyrë në lëshimin e shumë misioneve të Amerikës, të ngarkuar me mbrojtjen e trupave dhe interesave amerikane nga të njëjtat kërcënime që Iron Dome mbron Izraelin. Së shpejti, Izraeli po shikon mënyra për të mbrojtur platformën e tij të gazit në det të hapur dhe anije detare nga të njëjtat kërcënime me të cilat përballej në tokë. Në tetor 2014 u zbulua versioni detar i Iron Dome. Fillimisht ishte planifikuar të instalohen anije më të mëdha si korvetat ose shkatëruesit. Megjithatë, së shpejti teknologjia u racionalizua mjaftueshëm për të përshtatur në anije patrullimi edhe më të vogla. Duke shfaqur një raketë për 10 raundesh që mund të përgjojë objektivat në 360 gradë, një aftësi që versionit me bazë toksore i mungon. Si Dome ka kapur me sukses një sulm me raketa në një anije izraelite në vitin 2016. Deri më 27 nëntor 2017, Si Dome u deklarua të ketë arritur aftësinë fillestare operacionale, duke futur atë zyrtarisht në marinën e Izraelit. Gjatë mesit të viteve 2010, u bë qartë se raketat nuk ishin kërcënimet e vetme me të cilat do të përballej Izraeli në të ardhmen. Dronët tani ishin një shqetësim serioz, por Izraeli kishte vetëm një armë anti-dron në arsenalin e tij, sistemin e mbrojtjes raketore Patriot të prodhuar nga SBA, një armë e frikshme e mbrojtjes ajrore. Raketat Patriot janë jashtëzakonisht të shtrenjta, deri në $3 milion për raketë. Iron Dome megjithatë ofroi një opsion shumë të lirë për përgjimin e dronëve, me një ulje të kostos deri në 95% për goditje. Megjithatë, në krahasim me sistemin e raketave Patriot, Iron Dome ka një fraksion të rrezes 90 km më pak.
Patriot gjithashtu mund të godasë raketa balistike në hyrje, ndërsa kupolës e Ekurt i mungon aftësia. Në fund të fundit, Iron Dome nuk është projektuar për zvendësuar sistemin Patriot, por përkundrazi ta plotësoj atë dhe të çliroj bateritë e mëdha Patriot për të mbrojtur kundër kërcënimeve më të mëdha në distanca të gjata, si helikopterët e armikut, bombarduesit dhe raketat. Iron Dome është efektiv dhe i ka dëshmuar vlerën e saj të panumurt, pavarësisht skepticizmit fillestar. Në veprim, ajo ka shpëtuar jetët e qindra civilëve izraelit dhe ka parandaluar miliona dëme të panumurta pronësore dhe ekonomike për Izraelin. Por apo shkakton në të vërtet kupola Ekurt aq më shumë dëm ekonomik se sa parandalon? Shumë detaje rreth sistemit mbahen të fshehta, por dihet se përgjuesit për sistemin mund të kushtojnë nga $20,000 deri në $50,000 secili. Me 2 interceptor të caktuar për çdo objektiv, Izraelit ose kryesisht Shëbas i kushton $100,000 për të rrëzuar një raketë që mund të kushtoj vetëm disa mijëra dollar për t'u bërë. Kjo e vendos Hamasin dhe Hezbollahun në konkurrencë të fortë kur bëhet fjalë për luftën ekonomike. Ky çmim është kritikuar nga shumë njerëz, të cilët me sa duket duan të kthehen në kohët e vjetra të eksplozivëve të lartë që bien mbi kokën e tyre. Megjithse dyshojnë se kritikat vijnë kryesisht nga zona që nuk kërcënohen nga raketa terroriste. Megjithatë, kritika ka një pikë të vlefshme. Me këtë ritëm Izraeli po humbet luftën ekonomike dhe tashmë SBA po tregon raskapitje në vazhdimin e sigurimit të sasive kaq të mëdha të financimit për sistemin. Këtu hyn e ardhmja e mbrojtjes ajrore izraelite, e njohur si Rezia Ekurt. Ky nuk është një lazer që do doni të shihej nga sytë e njerëzit, sepse do të diqte kokën. Lazeri me fiber optike funksionon duke fokusuar dritën e lazerit e duke bërë raketën që vjen të coptohet në ajër. Sistemi ka qenë tashmë në testim që nga viti 2016, megjithse detajet mbeten shumë konfidenciale. Pavarësisht kësaj, besohet se sistemi ka një rrezë veprimi prej 7 km dhe një fuqi deri në 150 kW, duke bërë atë një nga lazerët më të fuqishëm luftarak në botë. Pas marrjes së objektivit, Rezia Ekurt mund ta shkatërrojë atë deri në 4 sekonda dhe ndryshe nga një raketë, ajo sulmon me shpejtësinë e dritës. Kjo do thotë se Rezia Ekurt mund të përgjojë objektiva të shumë në vazhdimsi të shpejtë, duke i dhënë një bateri e njësish me rrezë ekuri fuqi më të madhe vrasëse se sa një bateri ekuivalente Iron Dome. Megjithatë, lazerët ndikojnë dukshëm nga kushtet e motit të keq, ndërsa Iron Dome është një sistem i mbrojtjes ajrore për të gjitha kushtet atmosferike dhe me rrezë shumë të shkurtër, prej pak më shumë se 4 milje. Kjo do thotë se Rezia Ekurt ndoshta mund të mposhtet nga armët që mbajnë nën municionet të dizajnuara për të ndarë vetëm jashtë zonës së synuar. Kjo do thotë se Rezia Ekurt nuk do të zvendësojë kupolën e Ekurt së shpejti, por për momentin në vend të kësaj do të funksionojë si një armë mbrojtëse. Megjithatë, ndërsa bëhen përparime në teknologjinë lazer, diapazoni pritet të rritet, si dhe aftësia e tij për të vepruar në mod keq. Plus, arma ka një avantazh që nuk e ka Iron Dome, mund të montohet në avion. Pra, rregullimi i problemit të rrezës mund të jetë aq i thjeshtë sa monitorimi i disa dronëve me kohëzgjatje të gjatë dhe fluturues të lartë me njësi Iron Beam, detyra e vetme të cilëve është të patrullojnë qiellin pranë një pike të dyshuar ose të njohur të nisjes. Izraeli madje ka thënë se në të ardhmen mund të montojë sistemin Iron Beam në satelit, megjithse kjo do të ishte jashtëzakonisht e pamundur, pasi do të kishte pasoja globale për shkak të armatimit të hapësirës. Megjithatë, tërheqja më e madhe për zhvillimin e vazhdueshëm të rrezës së Ekurt është kostoja e përgjimit, e vlerësuar në një nivel të lartë në një xhirim të pabesueshëm, $3,000. Kjo e kalon përgjuesve të kushtueshëm Tamir të kupolës së Ekurt dhe sistemi ka ngjallur interes të madh në SBA, të cilat vetë po ndërtojnë armë të ngjashme. Dëgjohemi në videon tjetër.